Pessoal, wir haben Weise, das schon im Palästin, weiß am Meier, la Ponte. Oh, dann no, Blit, was war da? Dal gadal, bei ihren Zemien. Jan Transischmeta. Du gat, der fat schadon zehon, si don zeh. Dann kur ti, filon vraposch. Tischman, du chim filin tie, tie, organismi, ka një tjetër regjim kur ti ndaluar. Në gjithë të reakcionet tona e tjerë për shërimin e energjisë, janë ajsa do ambienti, se të e ndaluar, për nëzësie e tjerë, ti tani fillon të vraposh, aty të duhet energji shtes, sepse po vrapon, po ka ca parime në fizikë. Sepse në raporti këtu është trupin njerë ka një rendiment shumë të ullët, krasim e makinat. Neve, që është koncept fizik, koncept i rendimentit. Jemi makina me keqe që mund të egzistoj. Rendimentit e të thash 7%. Ne 1% të përdorim për të dizur, që tjerë 99% i apim ambientit. Edhe vrapon, me njerë. Ku e ndjejmë dhimbjen neve kur vrapojmë? Ku e ndjejmë dhimbjen? E ndjejmë dhimbjen djathtë, as poshtë. Kush është djathtë, as poshtë? Mëlçia. Çfarë bën mëlçia? Se ne ndjejmë dhimbje. Sepse mëlçia, roli i mëlçisë kush është? Roli i mëlçisë është një fabrike energjetike, e cila të gjitha materialet arrin të transformojnë në zukeri, në sheqerna, sheqera primare, sheqera glukosë, sakarozë, me fjallë këto të parat, në disakarozët, të mamë në ato njësit më të voglat shekjerit, glukozës. Këtë punë e bën mëlqia. Mëlqia të i mund i futi shfar të doj, është një aparat, është një fabrikë energjitike qudit që me mëlqia, që arrim me fjallë gjdo loj materiali, që nga ndyrëra, që nga gjitha arrim me fjallë të i transformajnë të zukeri, në shekjerë, në glukozë, në sakarozë. Tani, në momenti që ti vrapon të duhet më shumë energji ty, po të t'japish dhe energji më shumë ambientit. Që duhet shumë energji dhe këtë të t'a bëjë mëlçia. Ajo të prodhoj të sheqenat që duhen, dhe për t'a bërë të gjë mëlçia, do të rrisi temperaturën, sepse është gjithmonë temperatura ajo që i shpejton reakcionet biokimike. Rritja temperaturës që bën, kër ju rrisi temperaturën e një dishkaje, e një nëzefni, rritë një temperaturën të gjëgjë, ajo që qëhet në fizikë, bëjmimi, zgjerohet. Duko bëjmirë, duko zmadhuar mëlqia, zmadhohet për momentin, prek nervat. Prek nervat, ati një dhimbjen. Nervi po thot, o, ule rritin, thot, sepse së mund të punoj shkaj shpetë, sepse do në atë mënyrë duko rritur temperaturë, atjera kryon ka ato konsekuensat e veta, pas e digjet, në thonjë za, mëlqia. Atëhere, ti e peqë po të dhëmë për nervi, duhet që të ndalosh, hecë më nga dalë, që kjo punë të vi gradualisht, në mënyrë tjilë që aktivizohen gjithë të, si të thuash, të qarqet e prodhimit energjisë, aktivizohen gradualisht. Tani, ka dhe një latë shtjetër, një latë që shky, do të vraposh shpejt, që të fitosh atë garat botërore, ka një mundësi tjetër për fitur garat e atletikës. Garat e atletikës e akdo, me qenë se kur ti fillon vrapon shpejt të dhëmpë të mëlqia, sepse mëlqia zmadhohet, bymehet për shkak të rritjes temperaturës e tjere, dhe nervat janë ato që të lajmërojnë të shekërin dhimbja, të dhimbja që ti ndjen është një lojmë brojtje që ka organizmin dhe kësaj. Nuk është dhimbja se është gjë e keqe, dhimbja është gjë e mirë, në të vërtetë. Pa vrasi se ne i konsiderojmë gjë të keqe dhimbja, dhimbja është gjë e më e mirë. Mbrojtja, si është në temperaturën lartë, gjë e më e mirë për organizmin, sepse temperaturën lartë ty të mbronë, sepse rritë aktivitetin e mbrojtjes organizmin. Tëri, kur zbalohet, vëlqia pra, për shkak të rritjes temperaturës, se ti do me vrapu si që shmandur, do në 100 metrat i besh për 6 sekund, për 7 sekund, 8 sekund, dhe sa është rekordi, vrapon shpejt, këtu të dhe mëlqia, nuk mund të edhe, sepse një dhe ime shumë. Ka një zhjithë tjetër, kush është droga. Merë drogë, dumping, si quat, merë drogë,
Momentin që vrapon, droga, çfarë bën droga? Droga paralizon nervat. Duke paralizuar nervat, ti e ke mëlçin kaq, dhe sikur të shkoj kaq mëlçia, ti nuk e ndjen dhimbjen, sepse nervat ti ke paralizuar me drogën. Për këtë është i dënueshëm në sport përdorimi i drogave. Sepse ti mund të vrapojsh siç mendon sa të duash aty. Dhe i fiton garat, po kur të vesh aty të është djegur mëlçia pastaj. Herën e parë dihet një element, herën e dytë e dytë, herën e nëse po themi mëlçia pa qejmë si një lloj baterie, ka ja 10 element, herën e parë ti ecën, ëh? Herën e parë dihet një. Herën e dytë dihet e dytë, të e tretë, e katërt, dhe sa dihet 10 litra dhe ti mbanon. Pra për të bërë dhe shpjegimin që droga vret. Droga vret për dy arsye, vret me fjalë se vret nervat, shkatron nervat, po vret duke vrarë nervat, vret organet e trupit, organet e trupit, sepse organet e trupit dalin jashtë kontrollit të sinjalizimit, të sinjalizimit të mbrojtjes që krijon organizmi. U zgjata çik shumë, por do t'i ndaj këto. Them që këto këshilla konkrete, praktike, janë të dobishme. Janë dobishme janë gjëra, thash, gjëra zakonshme, por që shumë herë neve këto gjërat e vogla, gjërat e përditshme, i harrojmë. I harrojmë edhe pas e paguajmë. Që që filloj dimri, doli mos ju kapi gripi, gjatë dimrit, që mos smureni, ka një zgjidhje, mos abuzoni me të ftohtin. Mbani gjithmonë një triko me vetën më tepër. Në momentin që e patë që kini ftohtë, visheni. Dukeni më keq nga nëse ti ke punë madhe. Kush problemi? Por, kini rujtu shëndetin. Po t'i ku shëndeti, anestetike, pas e qarë blere ka. Okej, Klajdi Profeti ka thënë, si duhet të silemi në rast pandemie, ka thënë nëse ikni një event, po shpëra për epidemia, mos dilni që aty dhe mos u futni një event, ku ka rënë epidemia. Bravo, Klajdi. Ashtë shumë, me fjallë, po duhet izoluar... Okej, Byreku, rrash, falenderit. Atëherë do diskutojmë tema të tjera gjithmonë për këshillat të tilla që janë që mendojmë se i dim, por kemi nevojë për të rifleksuar, për të përsëritur. Dëgjojmë nesër ndark. Nesër ndark temën që duhet bëj është sistemi apo njerëzit, sepse na thuhet gjithmonë se ndryshojmë dot njerëzit, nuk e ndryshojmë dot sistemi, po ndrojmë njerëzit. Jo ndrojmë njerëzit, ndrojmë sistemin. Po më çik diskutojmë çik nesër. Ora, si na leverdis në këto momente, duhet ta përqendrojmë mendjen që të mbi njerëzit apo mbi sistemin, gjithse cili prej nesh në atë kontributin e vogël, se nuk është e varet nga njëri kjo. Këto e teme e nesërme. Unë ju uroj, natën e mirë, faleminderit, video do të ndajnë aty ishtë në disa pjesë, shu që të mos lodhe njerëzit, ku se e shofin ka që gjatë të rëmbën. Edhe ju uroj natën e mirë, kush nuk është registruar kanalin në YouTube aty ishtë Taberisti, në djathë poshtë e kini të shkrytur në vetë kuqe, registroni, bëni registrimi, kini aty dhe i këmbanë, bërë shtypin e të këmbanë, kështu që alin videot. Ok, natën e mirë gjithëve, natën sëmë, natën Armando dhe gjojmë i shpejtë të diskutojmë, sepse ka qenë shumë i kanë shumë takimi i dishëm. Dhe aty ku e kemi lëndu të diskutojmë, tema që të bëjmë dhe një video nesër, ore, një video që të themi, ola, ku dunë me arritë ta, qarë qëllimi kanë ta, më ola, qarë qëllimi kanë që për në detyrojnë, dojmë me i vërësiru njerëzit gjithë, pa tjetër, kur nuk ka pandemi fare. Në kur nuk ka pandemi, këta i bëjnë gjithë të masë, kur nuk ka me fjallë, si është mundë, orë që fa pëndodhë. Natën Klajdi, natën Islami, dëgjojmë nesër ndarkë, jurojmë natën mirë gjithë.